sot është një provë e qartë për të rihapur hetimet e 21 janarit për një qasje tërësisht ndryshe. Thirrjet e papërgjeshme të Sali Berishës prej disa ditësh që pararendën protestën dhe thirrjet gjatë ditës së sotme janë të dënueshme. Janë dënueshme thirrjet për dhunë, sa i përket kërkesave për dorëheqje e këto ne nuk i marrim fare në konsideratë. Kjo nuk është protestë popullore. Nuk ka qenë as thirrja për një protestë popullore. Kjo ka qenë halli i Lulzimbashës, ua kam thënë. Protesta e studentëve në SIDA vendosi një standard shumë të rëndësishëm në gjithë këto vite. Dhe prandaj unë them dhe Partia Socialiste ka tërësisht një qasje të ndryshme tek protesta e studentëve dhe ka një qasje as pak për t'i dhënë vëmendje protestës partizane. E gjithë vëmendja jonë është e njerëzit. Por nuk ka burrë nëne ti marri shqiptarët për budallënj, siç pretendon Lulzim Basha, që thotë, unë thotë dua karrikën e kryeministit.